Mirë me këtë punë, me punë bujqie. Kjo punë, të të rritë veç se kënë zonë të lënë, hikin, emigrojnë, shkojnë jashtë vendit. Dekord. Jetë mirë? Po. E, bani punën me pasion apo keni turp? Jo me pasion. Për punën që bani? Dhe më thonë njeri një shites indershëm? Bujqësorë. Po. Po. Qëfar do të kishi bërë nëse do të kishit pasur për shembull e zëm 100.000 euro, a do të kishit vazhduar të një të punë, do më thënë këtë punë që e bani si shitas këtu në tregun e tëtovës? Po, hiq, pa problem dhe që punohu hala, me gjithë qif, me gjithë se ka lëvërti. Kjo punë është punë, është me të vërtet se popli piksoj hënë. Han, u shqejet për bujqijës. Dekart. Ama shumit se këtë punë e marën si... Thonë, abe... E marën si ofendim? Pa, të hujtë e marën si ofendim, të tritë, tritë, e marën si ofendim. Edi, me, abe me lakën, me patatën, me kompirën, me kësa gjonë. Dhe kur e punoni këtë punë? Pa, baba plak, jemi, baba jem, une. Dhe me thonë që 20 vjetë une i kom, me këtë punë, me i. E, une këtë punë, do të punoj deri sa të kem mundësi, deri sa të jem... Nuk ndryshë... Jo. Nuk ndryshën me ndemë? Jo, nuk ka ndryshim jo. Për mu, kjo punë është me të vërtet të punë që e punim me vullnet. Edhe me ndemë, pa. Se me këtë punë, unë i kom arrit shumë. Ka arrit shumë, ma? Qëfar, për shembo? Kajt i kom bo. Ska gjo që njeri me punë i arrit kajt. Se thonë punë e bujqis, po më në popli këtë për bujqis hanë, jo gabimi mëthë, gji shprehen këto këne. E vërtet. Se me konë përrendim dhe kundi, kjo punë e zinë vendin e parë. Po pëse me ndonë se të rinjë të marrë si ofendim këta? E pa e marrë, se dhëtë si për shembo, o me këtë kje punë, shembo, ishtë pa ishtë bish një kafe, thotë abe me atë kje punë. A kuptonë? Mala jo, e mali e kje bo, edhe duhet dalim të rejtë qytet, se këtu shtetin nuk të garanton kur gjo. Këtu e bane, e prodhove, e shite mirë, nuk e shite. Kjo të qetë, se hudhët. Qëfar bani nëse ju ngelen këto gjitha? Do me thënë nëse nuk i shisni? Nëse nuk shite nësot, për shemë, do shite nesër, në bas nesër. Ka... Dekart. Qëfar ju kishe sugjeruar të rinjëve të cilët ikin në gu? Mos të lonë vendin, se maj me se vendin nuk ka. Mirë për ne këto politikanë tonë i kemi ashtë qinë, sa që mendojnë sot dhe për gjepë. Mendojnë që i kemi detiruar atat që ti? Tërhit, janë punëtorë, janë aman, shteti është shumë këto është shteti korruptonë. Nuk ku a mundësën? Nuk ku a mundësën kur gjohë. Si pas jeshë, ha? Ajo. Oke, okay, dakord. Po dhe po, a be 73 vjeqarë, baba jem, do me thonë këtë punë i kam bajtë, baba plak jemi, baba jem, 73 vjetë, dhe me thonë, ka lëvërdi. Nuk ka bashkë me thonë se kjo punë s'ka kur gjanë. Kjo punë ka shumë gjanë. Ama do të punohet me vullnet. Unë e 20 vjeqarë, jetën punë e punoj, jem me mirë jem, me punë, me financë, me kejtë. Dhe me thonë, ka të ardhëma. Nuk ka bashkë si mendoj këto, e lamën e shkujmë. Dhe e lashën e shkuj se kjo toke e pologit tonë, ma përpara, kjo e kam baj Jugoslavien. Me spec, me kumpir, me grosh, me kret, dhe me thonë një Jugoslavi. A jo sot këtua e marën kuferin në hikim. Pa atje qëfar punojnë këtë trend? Atje këtua punojnë me skele montash. Atje punojnë këtua, nuk po dinin këtua sa punojnë. E kur bëjnë fundin e që ato paret ato nuk va apër. A kuptoj se unë kum dhej, kam njerës a që gjipon shohë, do me thonë se kusën për një jetë matë mërë, amën jo.